Që ndërun shtohen panelet, janë shumë kvalitet edhe komplet pamjen e dhomës ta ndrojnë. Mirë, ku sa momin i prodhoj kështu? Po janë turke, kineze. Turke, kineze, pse vëlla nuk i merrni te Gjermania, te Slovenia. Sa di tek në Kinë? Jo, ma ata vetë gjerman vinë me bletë në mirë, ty sa metra katror të vynë? Ka dole ma e përputa? E ka shkon e ka? Jo, jo, këtu jam. Në sa si blej hiç? Jes, ka dhe me dhashë qera. E tash këtë pjesën tjetër i kena këto modelet tjera. Një një, ka shpejt. Shua për dhashë shpingo që të të kjerë herë. Golfit a? Po. Po, mërë, po se ja so se batarinë. E, e këshyra shumë shë, se këtu në Prishtinë në gjysë ditës vjedhin. Se shtu para banesës gruja ka lënë, edhe ja kanë qelë kerrin, çfarë di, baba e ka lënë e qelë kerrin. Edhe ja kanë vjedhë çundën fotin se ka pas kuletër mbrenda, aty që pa pa putë sobë shrabi, tre orë gjysë pa deshi në. Jo, mërë, këtu e le pa vezvese këtë në vëzhgim kamerave. Po, ani, hajde pra herë, shau nale këtu. Qysh po shau nale, tim nale? Po, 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 s'nale më bujtë, ure herë. Vaki të zotë. E tash ky model jo që shitet shumë për shembull dikush ka qejf shpinë mi bo ma luksoze veç apo pe del shtëpia luksoze me këto. Po del shtëpia luksoze fërshëtere thot. Urdhno? Urdhno, po që su shqiptar t'i bo shtëpia si hotele ma së u ku ku tu anku. Po qefi njerit më. A të pa herë shumë ta që qerat ma tira shë i kine shumë herë. E tash ti këto modelet për shembull i ki edhe në zbritje edhe i ki kundër lagështisë si ko këtë qerat. Kundër lagështisë? Po po kundër lagështisë. Shërbim e ka sorë e Po ku në katastrofë më Prishtinë na mori këtu, veç mos ka fnjall tash ti. Mirë, çu sa mo mi provu në këta pra? Për mi provu e ki ja? Po de? Jo më këso me garancion e ki? Sa vjet? Dy vjet ta buajmë. A ma bëri më shkrim nga qoni? Shkrim s'ma ka lypë kërkush, po i thëmë në administratë me siguri e buajmë. A ti pse pa thëmë? Se për kora s'ka pas nevojë me, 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 me shkrim me po kurgjej, se u konë fjala burrit, trap, ftyrën që ka që kanë pas njerëz, ju karë marrë për rrajt, tash si s'pa kanë ftyrë hiq, këtë për rrajnë, gjeneratat e juja. Po gjeneratë qetër tash ti. Po po, po, një mas po djalit tam. Ai pipi do unë nuk i tham, je ka pin, po thotë jo se pi, pja zor shkresat në pa xhepa. Për ditë. Sa bu? Sa ka pas shumë, e ka pas me koma? Jo më ka të ngoj ty qysh na ka presin. Jo, sa e nol, ba. Më të ngumër. Jo, po më sa janë bëj sa hat, pa kitë zonë. Ço ma telefon. Ha, ma bule, çe unë jam. Çe këtu në atë di mora ato. Vëzë më kamionin. Vëzë kamionin. Po televizioni më ka shonë, thaj ka ti. A si në shtëpi? Po kush ai burra aty që një në shtëpi? Jo, ma jo, mu e kam shë, unë jam, unë. Ai ha. Unë. Një le kamionin. Një le shë kam në shtëpi unë. Hajt. So bo ma të tjera. Qa, ku ki 150 euro ki për pagesë? 150 euro. Në foka jo, të një morë 100 euro, thash? Jo më 100, 150 tu ka bu. Qysh më zbritja? Që më ta ka cekë edhe zbritjen me zbritjen 150. Aha. Ti kanë shti djemë të ato në kjerë e ki. Do më mbua për zbritjen e sënë, tonë kitë më beta mune. Dhe keq. Që ku i kishën për Që pa të emri kjo firma? Antracit. Antracit. Mrekullu shumë ishit. Faleminderit shumë, lufshin kom. Një mijë herë faleminderit juve.